Më tepër se njëmi familje ndodhe në gjendje shtrethrethimi dhe po bombardon në shumë zonat të provincës Homs në qendër të Siris. Lajmi bëti ditur nga Observatori Sirian për të drejtat e njeriut, i cili kërkon OKB-s një ndërhyrje të menjëhershme për të shmangur një masakër të paprecedent. Observatori kërkon sekretarit të përgjithshëm të OKB-s Ban Ki-moon të ketë një ndërhyrje të menjëhershme të organizatës për të mundosuar ndaljen e bombardimeve që vazhdojnë minut pas minute në lagjet të provincës Homs dhe qëllim evakuimin e mbi 1000 familjeve të bllokuara në rajon, pjesa më e madhe të cilëve janë gra dhe fëmijë. Një ser videosh amatore tregojnë dhunën e regjimit sirian ndaj civilëve duke terrorizuar popullatën që do mos kryej asritet fetare pranë xhamive. Ka mungesë e bullneti për të kërkuar një tranzicion paqësor, atë që presim ne, por edhe ata që pret populli sirian. Në vend të kësaj ka një shtytje drejt avancimit të pozicioneve ushtarake. Situata sa vjen edhe bëhet më kritike në 15 muajt e luftimeve, raportohet bilanci prej 14.400 viktimave. Situata dramatike ka edhe ajo refugjatëve që lënë vendin. Vetëm në Turqi numërohen deri tani 31.000 sirian. Komuniteti ndërkombëtar mbetet ende i përçar, ndërsa SBA tenton një ndërhyrje. Rusia dhe Kina janë kundër. Jo vetëm kaq, por SBA akuzon Rusin se po furnizon regjimin e Asadit me armatime.